para punës denoncimi im është publik dhe si till është dhe një thirrje, ka qenë dhe mbetet një thirrje për hetim plot dhe zbardhje nga drejtësia. Pastaj, se çfarë dhënash ka kryetari i Partisë Demokratike, cilët janë burimet e këtyre dhënave, cilët për këtyre burimeve janë të hapura, cilët për këtyre burimeve duhet të mbrohen, cilat për këtyre burimeve duhet korroborohen në një rast që ka një pist plot hetimi në një vend antar të NATO-s dhe Bashkimit Evropian, këto janë çështje pak më të thella se sa përpjekjet për të marrë kredi personale. Unë kam marrë natyrisht në shumë takonte përgjegjësim personale, në një vendim gjykimin tim dhe të avokatëve të mi pa drejt jam goditur për këtë qëndrim, por nuk kam dërmend të as të kërkoj kredi personale, as të përdor çdo aspekt të qëndrimeve të mia publike dhe politike për protagonizëm të sëmurë. Thirrja ime mbetet e njëjtë si në 2018, drejtësia duhet ta zbardh plotësisht çdo aspekt kësaj ngjarje, përfshir edhe rolin e individëve që kam cituar dhe për cilët është bërë kjo gurgule që atëherë.